janë të shumta veprat inxhinierike që kanë realizuar ndryshime themelore në gjeografinë e planetit dhe zhvillimin shoqëror. Pikërisht për këtë do flasim dhe konkretisht do sjell në vëmendjen tuaj historinë interesante të kanalit Panama. Mjafton të kujtojmë se është i gjatë 82 km dhe kalon në përngushticën e Panamas, duke lidhur Oqeanin Atlantik me Oqeanin Paqësor. Gjerësinë më të madhe arrin 350 metra, ndërsa në pjesën më të ngushtë është i gjerë vetëm 91.5 metra, ka thellësi 13.7 metra. Pas kanalit Suezit, paraqet një ndër arterjet detare më të rëndësishme në botë. Është ndërtuar më 10 tetor të vitit 1913. Ky kanal e ndan Amerikën Veriore me atë jugore. Megjithse i ndan dy kontinente, ai në fakt të lidh dy oqeanet, Atlantik dhe Paqësor. Kalimi i parë nëpër kanalin ujor është inauguruar në vitin 1914. Punimet për ndërtimin e tij kanë filluar në vitin 1904 dhe në vitin 2014 ka festuar 100 vjetorin e hapjes së tij. Nën administrimin e SBA-ve ishte deri në vitin 1999. Brenda vitit nëpër këtë kanal kalojnë 14.000 anije. Në vitin 1901, Shtetet e Bashkuara arrin marrëveshje me qeverinë kolumbiane, ku në atë kohë Panamaja ishte pjesë e Kolumbisë së Madhe, për të ndërtuar dhe sistemuar kanalin për 100 vjet. Por në 1903-shin qeveria e Kolumbisë përmbyset dhe nuk ratifikohet marrëveshja. Shtetet e Bashkuara protestuan atë kohë dhe Panamaja u bë një republikë pavarur në mbikëqyrjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila i dha SBA-ve lejen për të administruar dhe filluar punën për ndërtimin e kanalit. Më shumë se 75.000 punëtorë punuan për 10 vjet për të realizuar ndërtimin e tij. Shumë prej tyre të ardhur nga Spanja dhe Italia. Rreth 25.000 punëtorë vdiqin gjatë punës, të infektuar edhe nga malaria dhe verdeza. Puna gjithashtu ndërpresh shpeshherë për shkak të shirave të forta tropikale. Kanali Panamas është një nga veprat ndërtimore më të rëndësishme në botë, përsa i takon strukturës prej qimentoje, një nga metodat e papërdorura më parë deri atëherë. Në fillim të vitit 1914, kanali ishte gati. Ani e parë që kaloi aty tranzit ishte anija Ancon. Edhe Shqipëria ka vende në të cilat mund të ndryshojë rrjedhën e lumenjve, apo të përdorë tunelet për kalimin e ujrave detare dhe krimin e plazheve të reja. Sigurisht që këto janë në kufit e ëndrave, sepse në vendin tonë prej dekadash nuk ndërtohet, për kundrazi, edhe ato vepra që ishin ndërtuar janë shkatëruar të rësisht. Do shta keni dëgjuar për Hollandën, për të cilën do sjell detaje interesante. Në vitin 1986, Hollanda shpalli krahin e re të 12 të Flevolandi, por ata nuk e nxorën provincën nga toka holandeze, tashme ekzistuese, dhe as nuk i shtuan territorin e fqinjve tyre, Gjermanisë dhe Belgjikës. Hollanda në fakt u rrit me ndihmën e dikave dhe të perdeve, duke kujtuar kështu thënien e vjetër holandeze. Ndërsa Perëndia krijoi tokën, holandezët krijuan Hollandën. Vendi i pavarur i Hollandës daton që nga viti 1815, por zona dhe populli i saj kanë histori shumë të gjatë. E vendosur në Evropën Veriore, vetëm në verilindjet Belgjikës dhe në perëndim të Gjermanisë, Hollanda ka një vijë bregdetare 455 km. Ajo gjithashtu përmbledh ujërat e tre lumenjve shumë të rëndësishme evropian. Sipas etherit.com, holandezët dhe paraardhësit e tyre kanë punuar për të mbajtur dhe për të kërkuar tokë nga deti Veriut për më shumë se 2000 vjet, duke filluar rreth vitit 400 para erës së re. Frisianët ishin të parët që zgjodhën Hollandë. Ata ishin ata që ndërtuan fshatra të cilat ishin toka në cilat ndërtonin shtëpi, apo fshatra tëra, me qëllimin e vetëm mbrojtjen e tokës nga përmbytja. Megjithse dikur ishin mira fshatra, tashmë kanë mbetur rreth 1000 prej tyre. Po të kthehemi mbrapa në kohë, kujtojmë se më 14 vjetor 1287, fshatrat dhe digat që mbajnë prapa detin e Veriut dështuan dhe uji përmbyti vendin. E njohur si përmbytje Shën Lucia, kjo përmbytje vrau mbi 50.000 vet dhe konsiderohet si një nga përmbytjet më të këqija në histori. Dhe holandezët planifikuan shtyrjen e detit Veriut, duket si një aventurë, por ata e realizuan. Ata punuan nga dalë për të shtyruar, për ndërtuar diga e për të krijuar si përfaqe tjera toke. Pasi u ndërtuan diga, kanalet dhe pompat u përdorën për të kulluar tokën dhe për të mbajtur atë të thatë.
rreth 1200 mullime erë u përdorën për të pompuar ujë të tepërt jashtë tokës pjellore, duke u bërë një ikonë vendit në proces. Sot, megjithatë, shumica e mullimeve të erës janë zhvendësuar me pompat elektrike dhe menat. E ndërkohë stuhit dhe përmbytjet e vitit 1916 siguruan shtysën për holandezët që të fillonin një projekt madhor për të rimarë si përfaqe të reja toke. Nga viti 1927 deri në vitin 1932 u ndërtua një digë me gjatësi prej 30 milje e quajtur digë mbylljes, duke e kthyer hapësirën e përfituar në një liqen ujrash të ëmbla. Ajo që shpritej ndodhi më një shkurt 1953. Një tjetër përmbytje shkatruese goditi Holandë, e shkaktuar nga një kombinimi i shtuhie mbi detin e Veriut dhe valin e pranverës. Dallgët përgjatë murit detit u ngritën në 4.5 metra më të larta se niveli mesatar i det. Në një numër fusha shuj arriti kulmin mbi digat ekzistuese dhe u dërth në qytete. Banorët ishin në gjumë. Mbi 1800 njerëz në Holandë vdiqën, 82.000 tjerë duhet të evakuoheshin. Mijëra kafshë ngordhën dhe kishte një sasi të madhe të dëmtimit të pronës. Ky shkatërim nxiti holandezët kalonin aktin e deltas në vitin 1958, duke ndryshuar strukturën dhe administrimin e digave në Holandë. Kjo nga ana tjetër krijoi kolektivin e njohur si punët për mbrojtjen e detit Veriu, që përfshinte ndërtimin e një dige dhe barriera përgjatë detit. Nuk është për t'u habitur që kjo inxhinieri e madhe tani konsiderohet si një nga 7 mrekullitë e botës moderne. Sipas Shoqërisë Amerikane të Inxhinierisë Civile, punimet e tjera mbrojtëse u ndërtuan duke filluar të rimarrin sipërfaqe tëra. Tokë e re çoi në krimin e krahinës së re të Flevolandit, nga ajo që kishte qenë det dhe ujë për shekuj. E përsëri pjesa më e madhe e Hollandës është në nivelin e detit, por kjo se ka penguar për të arritur nivele të harta zhvillimi. Mjafton të kujtoj se në Hollandë ekziston një qytet ku asnjëri nuk përdor makinë. Qyteti Houten konsiderohet si vendi më i sigurt në botë. Në fillim të viteve 1980, 4000 banorë qytetit morën vendimin që të gjithë në qytet përdornin bicikleta për të lëvizur në vend makinave, dhe hap pas hapi gjithë qytetarët i zhvendësuan plotësisht makinat me bicikletë. Holanda ka qenë gjithmonë e famshme për projektet të saj ambicioze, që kanë mahnitur njerëzit në gjithë botën. Së fundmi është konfirmuar zyrtarisht se nuk ka asnjë qen apo mace të pastre në Holandë. Holanda ka ndërtuar të parën korsi për bicikleta me fuqi diellore, ndërsa pikat e karikimit për makinat elektrike gjenden çdo 50 metra. Do shtas do ta besoni, por Holanda synon mbylljen e burgjeve për shkak të mungesës të burgosurve. Në mungesë të burgosurve, 19 burgje janë mbyllur që nga viti 2009. Makinat me naftë dhe benzinë nuk do të jenë më në qarkullim në Holandë pas 2025. Dhe me çuditshmja, në Holandë ka mbikalim e djelbra për kafshët e gra që jetojnë pyllë. Kur shteti si vjetë qytetarët, si që ndodhë në Shqipëri, atëherë lulëzon ekonomia. Faleminderit.